Zonja dhe zotrin, ju përshëndes sërish. Në kuvend do të votohet një rezolute përgatitur nga deputetët e mazhorancës që detyron KQZ-n të kontrollojë më mirë financat e partive duke marrë si shkas parat që thuhet se janë paguar nga një kompani offshore në favor të Partisë Demokratike. Rezoluta i kërkon KQZ-s jap garanci në rast se disa parti braktisin zgjedhjet. Ministria e Jashtme i hoqi sot të gjithë konsujve të nderit në Shqipëri privilegjin për të mbajtur targa diplomatike në automjetet e tyre. Në këtë mënyrë ata humbasin përfitimet si lehtësia e kalimit kufirit, imunitetin nga policia në rrugë deri dhe lehtësi fiskale si mos pagimi taksave për automjetet. Në 4 muaj, Shqipëria ka shpenzuar 100 milion euro për importin e energjisë elektrike. Arsyeja është rënje drastike e prodhimit vendas për shkak të motit shumë të thatë. Niveli i liqeneve në veri është në kuotat minimale dhe vendi po shkon drejt krizës së rëndë të viteve 2006-2007. Bashkia e Tiranës ka hapur garën për përzgjedhjen e kompanive që do të ndërtojnë me koncesion 4 shkolla të reja. Në total parashikohen 14 milion euro dhe ato do të ndërtohen në Dajt dhe në njësitë 2 dhe 8. Bashkia e Tiranës do të shlyejë investimin e koncesionarit me pagesa me këste për 7 vite. Partia e Recep Tayyip Erdoganit i humbi zgjedhjet në kryeqytetin e vendit në Ankara. Shumica atje ja besoi drejtimin opozitës së vendit, por dhe në qytetin më të madh të Turqisë, në Stamboll, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve nxjerr fituese opozitën, por AKP-ja nuk e pranon rezultatin. Në shkallë vendi Partia e Tayyip Erdoganit ka marrë 51% të votave. Në kuvend do të votohet një rezolutë e përgatitur nga deputetët e mazhorancës që detyron KQZ-n të kontrollojë më mirë financat e partive duke marrë si shkas parat që thuhet se janë paguar nga një kompani offshore në favor të Partisë Demokratike. Rezoluta i kërkon KQZ-s të jap garanci në rast se disa parti braktisin zgjedhjet. Le të ndjekim Muhamet Veliun, i cili do të na sjellë detajet. Në kulmin e debateve politike në vend për dyshimet që po hetohen nga prokuroria e Tiranës për para ruse të paguara për lobim në Washington, ku përfitues është Partia Demokratike, majoranca qeverisëse i kërkon Komisionit Qendror të Zgjedhjeve një kontroll të shtuar për financat e partive politike, jo vetëm brenda Shqipërisë, por edhe jashtë. Top Channel disponon një kopje të rezolutës hartuar nga Komisioni Parlamentar i Ligjeve, që pritet të votohet seancën e ardhshme parlamentare. KQZ hartoi metodologjinë e kontrollit dhe verifikimit të shpenzimeve të financimeve të partive politike dhe fushatave elektorale brenda dhe jashtë vendit, duke shqyrtuar mundësinë e lidhjes së marrëveshjeve të bashkëpunimit me autoritetet përgjegjëse që kontrollojnë pastrimin e parave dhe financimet e kundraligjshme. Kur kanë mbetur edhe 3 muaj nga zgjedhjet lokale të 30 qershorit, parlamenti po ashtu i kërkon KQZ-s të arrisë kontrollin administrativ për te deklarimit të dokumentacionit financiar që dorëzojnë partitë politike. KQZ përmirësoi shqyrtimin administrativ të verifikimit të financimit fushatave zgjedhore, jo vetëm mbi bazën e deklarimeve të subjekteve zgjedhore, por edhe mbi bazën e dokumenteve dhe fakteve të deklaruara apo të bëra publike, duke e referuar në eksperiencat e vitit 2018. Përmes kësaj rezolute në adresë Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, majoranca i paraprin edhe skenarit për mosmarrjen pjesë nga Partia Demokratike dhe LSI në zgjedhjet lokale. KQZ marr masa për garantimin e funksionimin e rregullt të administratës zgjedhore, duke konsideruar që mund të ndodhet në kushtet e braktisjes së sistemit nga partitë kryesore të opozitës parlamentare. Kuvendit i shtohen të edhe një deputet i ri duke quar numrin në 101. Halil Jakimi dorëzoi letrën e pranimit të mandatit. Ai vjen nga lista e Partisë Demokratike në qarkun e Dibrës. Ndërkohë majoranca sot vendosi që seanca të zhvillohet ditën e mërkurë, gjithashtu edhe opozita zhvendosi ditën e saj të protestës. Le të ndjekim Elda Mengën. Për herë të tretë që nga djegja e mandateve të opozitës, majoranca ndryshoi ditën e mbledhjes në seancë plenare. Konferenca e kryetarëve rikonfirmoi vendimin e grupit parlamentar të Partisë Socialiste për të zhvendosur seancën e ditës së njëjtë, të mërkurën në ora 10, por edhe opozita e bëri lëvizjen e radhës. Ajo njoftoi strukturat për të zhvendosur protestën paralelisht me mbledhjen e parlamentit. Kur opozita të protestoi jashtë, brenda në sallë 2 deputet të rinj do betohen, Korablita dhe Amra Borova, e cila mungoi seancën e shkuar, por këtë të hënë dëshirën për të bërë deputet e shprehu edhe një tjetër kandidat nga lista e Partisë Demokratike në Dibër. Ai është Halil Jakimi, i cili dorëzoi formularin e dekriminalizimit në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve.
duke bërë që parlamenti të shkojë në kuotën e 101 deputetëve. Lulzim Basha ishte në malsinë e madhe dhe në Shkodër. Kryetari i Partisë Demokratike tha se në kryeqendrën e Veriut të gjithë kanë frikë të dalin në rrugë nga vrasjet e fundit. Ai tha se opozita do t'i kthejë parlamentin popullit dhe se zgjedhjet e lira do të zhvillohen pa Edi Ramën. Kreu i demokratëve Lulzim Basha udhtoi drejt Koplikut nga ku u përball me shqetësimin e këtij banori. Ka drejtësi një Venetë para, këtu s'ka drejtësi. Absolutisht. Para disa ditë ne kemi shumë frikë me dalë Shkodër me pikap. Drejt. Të mërshme që kanë. Duhet më nej këtu mbrëmë. Të mërshme. Edhe thon bandat po han kokën e njëri tjetrit. Kjo është përgjigje që policia, bandat han kokën e njëri tjetrit. Po policia për çfarë paguhet? Po ku diun tu kalu rrugës në shtam kap mua. Ndërsa zoti Basha për këtë situatë në Shkodër dhe këtë përgjigje. Edhe vrasja duhet zbardhë, sepse aty ka edhe njerëz të përfshirë në mënyrë të pafajshme, njerëz të cilët kanë dhënë kontribut edhe për Shkodrën dhe për demokracinë. Dhe kjo nuk mund të vazhdojë më kështu. Ose përndryshe ka gish shteti, se s'ka rrugë tjetër, me që ma hape këtë. Drejtësi nuk ka, mundësi nuk ka, dhe kjo i ka sjellë njerëzit në dëshpërim. Të njëjtat akuzat e artikuluara në protestat e opozitës në Tiranë, Basha i ripërsëriti edhe nga qendra e Koplikut. Regjimi Ramës politikisht ka marrë fund në sytë e shqiptarëve, në sytë e botës. Gjejmë më të mirët mesin tonë e të bëni gati për dy betejat të rëndësishme. Për një parlament popullit që do të vi për mes zgjedhjeve të lira të ndershme, dhe këto zgjedhje do të vinë, por vetëm pasi të kemi të shpontuar deri në fund makinerinë kriminale të Edi Ramës, dhe këtë do ta bëjmë me ndihmën e shqiptarëve të bashkuar, me ndihmën e Europës, me ndihmën e Amerikës dhe me ndihmën e Zotit, nuk ka rrugë tjetër për Shqipërinë. Më pas në Shkodër, Basha vijoi takimet me të rinj që janë shkolluar jashtë. Një nga kërkesat e studentëve ishte dhe hapja e bibliotekës online për ta. Sot kjo u bë e mundur dhe online janë të aksesueshme libra në 30 gjuhë. Qeveria plotson një tjetër kërkesë të studentëve, bibliotekën digjitale. Janë 30 gjuhë të huaja që ofrohen atë platformën Rosetta Stone, që është pjesë e kësaj biblioteke digjitale dhe me një metodologji të konsoliduar dhe jashtëzakonisht efikase. Kryeministri nuk i kurseu kritikat për rektorin Mynir Koni. Dhe është e pakuptueshme dhe e patolerueshme që biblioteka digjitale sot të mund vihet në funksion nga një pjesë e konsiderueshme e rrjetit të universiteteve dhe të mos vihet dot në funksion nga Universiteti i Tiranës, ende sepse Universiteti i Tiranës është i papërgatitur nga pikpamja teknologjike. Ashtu si kundër është skandaloze që për lëvrimin e bursave për studentët, Universiteti i Tiranës të jetë një vatër ende problematike. Rektorati i Universitetit të Tiranës, theksoi kryeministri Rama, është vendi për të adresuar problemet dhe për të gjetur zgjidhje, dhe jo vendi ku problemet krijohen dhe zgjidhjet pengohen. Kur rektorati, një rektorat, siç është ai i Universitetit të Tiranës, bën sikur s'kupton dhe bën sikur s'dëgjon. Dhe përveç se bën sikur s'kupton dhe bën sikur s'dëgjon, flet për qark, duke krijuar më shumë konfuzion dhe më shumë hapësirë për çoroditje se sa duke adresuar problemin. Ministria e Jashtme i hoqi sot të gjithë konsujve të nderit në Shqipëri privilegjin për të mbajtur targa diplomatike në automjetet e tyre. Në këtë mënyrë ata humbasin përfitime si lehtësi e kalimit kufirit, imuniteti nga policia në rrugë deri dhe lehtësi fiskale si mospagimi i taksave për makinat e tyre. Pas heqjes së titullit, konsul nderi i Shqipërisë në Nigeri të supermashtruesit indian, Nitin Sandesara, ministri në detyrë për Europën dhe punët e jashtme Gent Sakaj, u heq targa diplomatike 48 konsujve të nderit në Shqipëri. Konsuj nderi të pajisur me targa CD, të cilët i kemi mes nesh dhe hyjnë e dalin nga kufit e këtij vendi, jo si qytetar të thjesht shqiptar, madje as si shumica e zyrtarëve qeveritar, por si përfaqësuesit më të lartë diplomatik ndërkombëtar. Ky privilegj special, krejt unikal në Evropë dhe mbas edhe më gjerë, është i pajustifikueshëm nga çdo këndvështrim. Prandaj ai duhet të marrë fund. Sakaj sqaroi se ky vendim i ministrisë ai drejton ka hasur në kundërshtim, por nuk ka kthim pas. Në bashkëpunim me Ministrinë e Brendshme dhe Ministrinë e Transportit, do të veprohet në eficiencë të plot për të marrur të gjitha masat ligjore dhe administrative që targat në fjalë të dalin jashtë
funksionit dhe përdorimit në përgjithësi. Të paturit e një makine me targ diplomatike, krahas kalimit të shpejt në pikat kufitare, apo bezdisje së vogël nga policia rrugore, mbart edhe një sër benefitesh të tjera, të cilat nga sot u hiqen të gjithë konsujve të nderit, të akredituar në Republikën e Shqipërisë. Konsuj nderi në Shqipëri janë 48 persona, pjesa dërmuese janë biznesmen të njohur dhe pronar mediash. Duke marrë targat me imunitet diplomatik, konsujt i shmangen detyrimit për paguar doganën dhe taksat e automjeteve të tyre luksoze, por caka i lajmëroi edhe një vendim tjetër të ngjashëm, këtë herë për pasaporta diplomatike. Duhet të marrim masa serioze edhe në fuqizimin e dinjitetit të pasaportës diplomatike shqiptare, e cila është vënë në pikpyetje nga shumë vende për shkak të kritereve se si është lëshuar deri tani. Ky është Top Channel. Adriatik Lalla e humbi beteje në gjykatën e krimeve të rënda ku kërkonte mosgjatjen e afateve të hetimit ndaj tij që ka nisur prokuroria ish. Kryeprokurori hetohet për dyshimet e korrupsionit, shehjet pasurisë, mos deklarim të parave në kufi dhe çështje më të rënda si pastrimi parave. Le të ndjekim Anila Hoxha. Ish prokurori i përgjithshëm Adriatik Lalla mori humbjen e radhës këtu tek gjykata e krimeve të rënda pasi gjykata nuk pranoi kërkesën e tij në të cilën ai refuzonte zgjatjen e afateve hetimore. Çfarë kërkuat ju avokat? Nuk kishte më fjalë të tjera avokati Adriatik Lallës pasi gjithçka që duhej thënë ja parashtroi gjykatës. Megjithatë, pas vendimit të gjyqtarit Bim Dreca, që aprovoi zgjatjen e hetimeve deri në qershor, ish prokurori i përgjithshëm duket se po bëhet gati t'i drejtohet gjykatës apelit, të paktën kështu sqaroi në telefon avokati i tij Sokol Azizaj. Paralel me përgatitjet e njërës palë, krau tjetër që është prokuroria, ka në dispozicion edhe 3 muaj kohë shtesë për të vendosur se çfarë do të bëjë me dosjen. Në të Adriatik Lalla, njeriu më i rëndësishëm i akuzës për 5 vite rresht, hetohet për dyshimet e korrupsionit, fshehje të pasurisë, mos deklarim të parave në kufi dhe ç'është më e rënda, pastrim të parave. Por prokurori i çështjes Klodian Brau duhet të presë një letër porosi nga Gjermania mbi shpenzimet e ish prokurorit të përgjithshëm që nisin nga vizitat e tij në këtë shtet, por dhe shkollimin e fëmijëve që siç beson prokuroria kapin shifrën e 60.000 eurove, por që siç dyshohet kjo shumë nuk është deklaruar në kufi. Në këtë betejë me ish shefin e akuzës, prokuroria ka fituar episodin e parë përsa i takon disa prej pasurive të Adriatik Lallës me vlerë gati 1 milion euro. Bëhet fjalë kryesisht për troje dhe një apartament që gjenden në sekuestro preventive dhe që për rikthimin e tyre, 3 gjykata kanë nxjerrë fituese prokurorin. Me gjithë kohën që ka kaluar, Prokuroria e Krimeve të Rënda nuk e ka pyetur ende Adriatik Lallën, i cili jeton në kryeqytet dhe që pasi mbyllë llogaritmeve tingun, ka të hapur një histori tjetër me amerikanët, përderisa ata e futën në listën e zezë në finishin e një përplasjeje 2 vjeçare me ish ambasadorin Donald Lu. Në 4 muaj, Shqipëria ka shpenzuar 100 milion euro për importin e energjisë elektrike. Arsyeja është rënja drastike e prodhimit vendas për shkak të motit shumë të thatë. Niveli liqeneve në veri është në kuotat minimale dhe vendi po shkon drejt krizës së rënd të viteve 2006-2007. Shqipëria po përballet me kosto të larta për sigurimin e energjisë elektrike. Ndryshe nga vjet, situata hidrike në liqenin e Fierzës, në të cilin grumbullohet rezerva kryesore energjetike e vendit, është mjaft e përkeqësuar dhe specialistët kanë filluar të flasin për një krizë prodhimi si ajo e viteve 2006-2007. Në prillin e 2018-s niveli i Fierzës ishte 296.5 metra, kurse këtë prill kuota e liqenit është 30 metra më poshtë krahasuar me prillin e kaluar. Duke regjistruar 269 metra, shumë ulët edhe se mesatarja vjetore e 15 viteve të fundit, e cila ka një nivel prej 289.5 metrash. Në gjithë kaskadën e Drinit me të 3 hidrocentralet, Kesh po prodhon vetëm 25% të energjisë që konsumohet në vend. Pjesa tjetër merret nga importi dhe hidrocentralet e vogla private. Në OSHE janë pesimiste dhe për muajt në vazhdim pasi pranvera nuk është tin shirash. Për 4 muajt e parë të vitit, fatura e importeve llogaritet në rreth 100 milion euro me TVSH. Parashikimet janë që deri në vjesht të kemi një rezervë energjetike të ulët me prodhim minimal dhe për të garantuar furnizim pa ndërprerje, OSHE po përgatitet që potencialet financiare të i programoj për blerje e energjie nga jashtë në kurrizën e investimeve. Operatori i shpërndarjes së energjisë ka informuar edhe qeverinë për gjendjen pasi nuk përjashtohen ndonjë mbështetje buxhetore nëse kriza e prodhimit vazhdon. Fermerët që prodhojnë për eksport tregojnë se përse për shkallëzimi taksës së vlerës së shtuar për ta i ka dëmtuar.
Ky është Xhelal Dervishi. 7 hektar të tokës së tij i ka mbjellë me shalqi. Xhelali thotë se skema e re e TVSH-s dhe e subvencionimit e ka dëmtuar atë ekonomikisht. Këtë vit janë përjashtuar nga skema e financimit pothuajse të gjitha kulturat bujqësore që mbështesin prodhimin e drejt për drejt në ferma të tilla si mbjellja e pemëve frutore dhe vreshtave, mbjellja e perimeve në sera, prodhimet bujqësore bio, si dhe kultivimi i bimeve aromatike mjekësore. Unë të shtoja sipërfaqen e shalqinit. Kështu që edhe do të shtonte eksporti i shalqinit. Do të rriste numri i punëtorëve që do të punësoja këtu. Kjo do të ishte një e mirë për gjithë vendet. Norma e kompensimit për prodhuesit bujqësor nga 20 në 6% ka shkaktuar pra kënaqësi nga fermieri e deri tek eksportuesi. Të veshën 6% që njohësh fermerit dhe nga ana tjetër ne tregtarët me njëri tjetrin ne kemi me 20%, kjo nuk është logjike. Unë jam një tregtar që punoj në fushën e bujqësisë. Nëse unë do ngarkoj për shembull një ngarkesë me moll, po e them në Korçë, tash pika grumbullimit e blen nga fermerët me 6%. Nëse ai ma shet mua brenda Shqipërisë do ma shesi me 20%. Atëherë, përse duhet unë që këtë 14% ta avancoj përpara? Do thuash ti, shteti do ta rimbursoj gjatë eksportit që ti do bësh. Unë po ma rimburson, po kur ma rimburson dhe pse duhet financoj unë 14% në një kohë që ne luajmë për 5% fitim? Më 3 prill në qytetin e Lushjes, fermerë nga gjithë Shqipëria do të protestojnë kundra paketës së re fiskale. Bashkia e Tiranës ka hapur garën për përzgjedhjen e kompanive që do të ndërtojnë me koncesion 4 shkolla të reja dhe në total parashikohen 14 milionë euro dhe ato do të ndërtohen në Dajt dhe në njësitë 2 dhe 8. Bashkia e Tiranës do të shlyejë investimin e koncesionarit me pagesa me këste për 7 vite. Bashkia e Tiranës hapi tenderin për ndërtimin e 4 shkollave me koncesion në kryeqytet, përkatësisht në Dajt dhe njësitë administrative 2 dhe 8. Sipas dokumentave të dorëzuara në Agjencinë e Prokurimit Publik, fondi limit për ndërtimin e 4 objekteve arsimore është parashikuar 1.74 miliard lek PATVSH, ose rreth 14 milion euro, me një kosto mesatare prej 3.5 milion euro për çdo shkollë. Ky është tenderi i radhës si një koncesioni që parashikon ndërtimin e 17 shkollave të reja në Tiranë. Projekti parashikon që privatët të ndërtojnë objektet arsimore me paratë e tyre brenda një afati prej 18 muajsh, duke përfshirë dhe mobilimin dhe pajisjen me laborator. Përveç ndërtimit, koncesionarët do të kenë detyrimin edhe t'i mirëmbajnë shkollat për një periudhë 7 vjeçare. Në këmbim, Bashkia e Tiranës do t'i shlyejë me këste për 7 vjet përmes të ardhurave që mbledh nga taksa lokale e arsimit. Sipas të dhënave në relacionin e projekt buxhetit, ndërtimi i 17 shkollave në kryeqytet do të ketë një kosto totale prej 10.1 miliard lekësh. Pagesat e para për këtë koncesion pritet të nisin vitin e ardhshëm, ku Bashkia e Kryeqytetit do të paguajë 1 miliard lek, ndërkohë që në vitet pasardhëse fatura do të vijë duke u rritur. Bashkia e Tiranës e ka argumentuar koncesionin me nevojën për të eliminuar mësimin në orët e pasdites, si dhe mbipopullimin e klasave në kryeqytet, investim të cilin aktualisht nuk ka mundësi ta realizojë me paratë veta. Në fshatin Tre Vllazër të Vlorës, mjekësia ushtrohet në kushte skandaloze mes mykut dhe lagështisë. 2 infermierët e fshatit u japin shërbime pacientëve, ndërsa zgjidhje nuk e presin më nga shteti, por nga mbajtja e premtimeve të komunitetit musliman. Ferro Dunaj punon prej vitesh në këtë qendër shëndetësore në fshatin Tre Vllazër të Vlorës. Së bashku me një kolege, ajo shërben si infermiere. Kjo qendër ka vite që është kështu, mban lagështi, mban pavarësisht se edhe është izoluar, po prap gjendja ngelet po e njëjtë. Na kanë premtuar këta të komunitetit musliman, mbas shkollës kanë premtuar që do fillojnë të punojnë këtu te ne. U bën vite që të 2 infermierët shpresojnë për një rikonstruksion të ndërtesës ku punojnë, për një mjedis më të mirë dhe më higienik, ku mund t'i ofrojnë shërbime banorëve të fshatit. Sa kemi mundësi, mundohemi me këto kushte që kemi ta përballojmë, vemi dhe në për familje. Punojësi që zëvendësoi mjekun e fshatit, i cili pak kohë më parë u largua në Gjermani, sipas infermieres vjen 2 herë në javë, por banorët thonë se ka raste që nuk e shohin fare, ndaj shpesh herë marrin rrugën drejt Vlorës, por as kjo zgjidhje nuk është e lehtë, pasi u duhet të kalojnë nëpër një rrugë të amortizuar. Vendi më i mirë ku mund të ushtrohet shëndetësia falas në fshat janë vetëm shtëpitë e banorëve, pasi në qendër kush është sëmur, vetëm shërim nuk gjen, por përfundon më keq. Numri të prekurve nga fruthi në Korçë ka shkuar në 11, ata po kurohen në spital dhe shumica janë persona që kanë lindur në vitet 80 kur mendohet se nuk ka funksionuar zinxhiri vaksinimit. Le të ndjekim Doriela Çulen.
11 persona të cilët dyshohet janë prekur nga fruthi janë duke u mjekuar në spitalin rajonal të Korçës. Pacientët janë shtruar në pavionin infektiv ku janë duke u mbajtur nën kujdesin intensiv të mjekëve, ndërkohë që sipas të dhënave rastet nuk paraqesin komplikacione apo rrezik për jetën. Gjithsesi, këto raste janë evidentuar gjatë ditëve të fundit, ndërkohë që ka pasur edhe raste të mëparshme, si dhe 2 fosh janë në 1 vjeç, të cilët janë prekur nga fruthi, tashmë janë nisur drejt Tiranës për një mjekim më të kujdesshëm dhe të specializuar. Mjekët ngren alarmin se mungesa e vaksinimit apo vaksinimi jo efektiv për të lindurit e viteve 80-90 ka bërë që të përhapet ky virus dhe raste të vinë duke u shtuar nga dita në ditë. Nga ana tonë janë marrë masat për vaksinimin e kontaktes, sepse masa më mirë mbrojtëse është vaksinimi i kontakteve për të mos pasur përhapje dhe shtim të rasteve. Interesi është i madh tash përsëri, po vinë po vaksinohen. Sa e rëndësishme është të vaksinohen? Është mbrojtje. Kjo është rëndësishme sepse vaksina të mbron. Është sëmundje infektive ngjitëse. 2 ditë më parë, një nxënëse dhe roja i shkollës Temistokli Gërmenji në qytetin e Korçës u evidentuan si rastet më të reja të prekura nga fruthi, ndërkohë që sipas të dhënave nga spitali rajonal gjendja e tyre ka erdhur duke u përmirësuar dhe nuk ka vend për të përhapur panik. Disa ditë më parë, ekipet shëndetësore kryen vaksinimin masiv të nxënësve dhe personave që kishin pasur kontakt me nxënësen dhe rojen e gjimnazit në mënyrë që të evitonin përhapjen e sëmundjes së fruthit. Në raportin e UNICEF-it ka kritika serioze për mos respektimin e të drejtave të fëmijëve në vend të parë, që ndrojnë fëmijët me aftësi ndryshe dhe më pas çështja e abuzimit, ndërkohë që edhe drejta për argëtim nuk respektohet dhe ky është një problem serioz në zona urbane, përfshi këtu edhe Tiranën. Le të ndjekim Kristi Gongun. Shqipëria e ka ratifikuar konventën mbi të drejtat e fëmijëve që në vitin 1992, por edhe pas ratifikimit, situata vijon të jetë problematike. Sipas të dhënave nga UNICEF, 53% e fëmijëve me aftësi të kufizuara dhe 47% e fëmijëve viktima të dhunës e të abuzimit u cënohen të drejtat. Një nga të drejtat më pak të plotësuara të fëmijëve sipas raportit të PES periodik në Shqipëri është e drejta për kohë të lire për argëtim, si dhe për standard të mjaftueshëm jetese. Siç e shikoni, fëmijët janë të detyruar të gjejnë hapësirat vetë për të luajtur. Të drejtat e mia janë që të argëtohem, që nuk e bëjmë shpesh herë, sepse kur dalim e kemi shumë frikë nga që trotuaret janë shumica të bllokuara dhe detyrohemi dalim nga rruga makinave. Detestuam edhe të dielën, me lëm prindrit për të dalë me shokët, poshtë kur vjen një makinë, ne rrim anas dhe kalojmë dhe ne vazhdojmë lojën përsëri. Edhe prindërit e gjyshurit shprehen të pakënaqur që instancat përgjegjëse nuk i kanë përmbushur detyrimet e tyre mbi të drejtat e fëmijëve. Po, s'kemi hapësira, ja ku po rrim këtu. Për të dalë të liçeni, ne s'kemi kohë se jena me mësime, me kurse. Çfarë standardi ka fëmia në Shqipëri mendoni? 0. Ata si gjë s'kan. Gjithë ditën në shtëpi, rinë me iPad-a, me budalliqet. Gjithë hapësirat, parë që për të lorë të themi drejtën shumë pak është punuar. Duhet punohet më shumë, sepse fëmijët duhet të argëtohen. Për 65 vjetë kështu. Unë kam punuar në Gjelbrim dhe kam pas mbajtur dritë këtë këtu. Los në Kalamaj. Ta shi po vritin shoferat për vend. Po fëmijët ku luajnë tani? Ku lozin? Lozë fëmijët aty për pasi makina i ku fëmijën në spital. Ndërkaq të cënuara janë edhe të drejtat civile të fëmijëve, si liria e shprehjes, privatësisë, mendimit dhe fesë. Kisha e Shënmhillit në Kashnjet të Lezhës i rezistoi komunizmit, por jo hajdutëve. Ata kanë shkullur dhe vjedhur madje këmbanën 380 kg të kishës. Le të ndjekim Kristina Pemajn. Këmbana kishës së Shënmhillit në Kashnjet të njësisë administrative Ungrej në Lezhë nuk do të bjerë më. Kjo këmban i ka rezistuar viteve të komunizmit dhe tashmë në demokraci është grabitur nga persona të papërgjeshëm. Banorët e zonës, por edhe famullia bëjnë apel ndaj instancave përkatëse në mënyrë që kjo fundit të gjejnë këmbanën dhe ajo të sillet në vendin e saj. Ishte një pjesa histori. Shumë njerëz kanë vajt brenda koha e vështirë këtu në Shqipëri, ku ishte përsekutuar Kisha Katolik. Edhe kjo kampana ishte e fshehur, edhe pastaj, kur ka mbaru situatat e vështirë në Shqipëri, njerëz nga fshat kanë porositë njerë këtu, edhe kanë ndërtuar kjo pjesë kur ishte përpara.
Këmbana prej bronzi dhe me një peshë prej afro 380 kg është çmontuar dhe është hedhur nga lartësia. Kjo nuk është hera e parë që hajdutët prekin kishën e fshatit. Këtu ka qenë 2 këmbana, para disa vite është vjedhur njëra. Shumë problem është këmbana e kishës, ajo është simbol për zonën tonë. Ajo ka ardhur nga në viti 1912 këtu. E kanë marrë njerëz banorët tanë, kanë marrë të parë tanë, kanë marrë në këmbë, në krah. Nga Vaudes dhe kanë silë tu, është rreth 15 kilometra. Në Kashnjet nuk do të bien më këmbanat. Asaj dutët që vodhën këmbanën e mëparshme nuk janë gjetur ende. Ndaj besimtarët nuk i drejtojnë më shtetit, por Zotit, për t'u rikthyer objektin që përveç vlerës fetare për ata mbart dhe kujtesën historike. Partia e Recep Tayyip Erdoganit i humbi zgjedhjet në kryeqytetin e vendit në Ankara. Shumica atje ja besoi drejtimin opozitës së vendit, por dhe në qytetin më të madh të Turqisë në Stamboll, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve nxjerr fituese opozitën, por AKP-ja nuk e pranon rezultatin. Në shkallë vendi, partia e Erdoganit ka marrë 51% të votave. Presidenti turk Recep Tayyip Erdogan po përballet me një disfat politike pasi partia e tij humbi kontrollin e kryeqytetit Ankara në zgjedhjet lokale të së dielës. Rezultatet e para tregojnë edhe se opozita kryeson ndaj Partisë Drejtësi dhe Zhvillim të Erdogan në Stamboll, qytetin më të madh të vendit. Në Ankara, Partia Republikane e Popullit mori më shumë se 50% të votave, me AKP-n e Erdogan në 47%. Kjo është hera e parë në 25 vite që Partia Islamiste humbet kontrollin e kryeqytetit. Në Stamboll, sipas agjencisë turke të lajmeve Anadolia, opozita ka marrë 48.79% të votave, ndërsa AKP 48.51%. Erdogan madje ka humbur dhe qytetin e tretë më të madh të vendit, atë të Izmirit, si edhe Antalyan, Adenan e të tjerë. Pavarësisht rezultateve të pakënaqshme në qytetet kryesore, në shkallë vendi AKP e presidentit në aleancë me Lëvizjen Nacionaliste MHP ka marrë 51.63% të votave, ndërsa opozita 37.55%. Erdogan, që i kishte cilësuar zgjedhjet si një çështje mbijetese kombëtare, tha në një fjalim parambështetësve të hënën se do të përvesh mëngët për të korrigjuar gabimet. Njerëzit që bën premtime të rreme, le të vazhdojnë. Ne do të shohim se si do të qeverisin ata. Ne do të vazhdojmë në rrugën tonë, duke mësuar nga gabimet e bëra në këto zgjedhje. Rezultati në Stamboll ka rëndësi të veçantë pasi Erdogan e ka nisur atje karrierën e tij politike si kryebashkiak në vitet 90. Veç të tjeresh, ai kandidoi me një emër të rëndësishëm atje, atë të ish kryeministrit Ben Ali Yildirim. Artisti Dritan Zeneli është zgjedhur që të përfaqësojë Shqipërinë në Bienalen e Traditës. Le të ndjekim Jetona Koçibelli.